Kam turpin, kështë gisha më një thashun. Jo, jo, i thash, jo, jo, me pa prejkur, thashu këte fjale t'dijel. Mirë, mirë, tha, pëhe, tha. Qysh mori mendjen mua i ma impu, se mu me lapun. Kifshë e rap, të përgjën qërë thoshtë. Të përgjën se imi transmitiv të drejt për drejt, ju kuptoj? E, për kuptoj. Sa i shëmtuar që është. Shumë e shëmtuar. Shumë. Thosha ishi bukur, ishi. Shë risotto speciale tre vazrit. Shikoni sa e mirë. Të lutem Zot, të lutem Zot, dëgjoj thirrjen time, o Zot, o Zot, o Zot, Allah, o Zot, të lutem dëgjoj thirrjen time. Jena policia shtetit, kena marrë vesh që keni probleme me vajzën e juaj. Po kush jeni? Kush jeni? Zonjë e nderuar, jam gazetari e Top Channelit. Deko, o Zot, kjo është e vërteta. Get it ready with me. Po, neve sot, unë doa t'ju bëjnë surprizë sot, se si vishe mun edhe si më ngrije nervat mua kur bëj make-upin. Po, fuja maj me qatë kesh ndorë, thyja godën, qaja suratin. Kush isha i që... Kush... Vajzat e TikTokut. Do vinë vajzat që lozin në TikTok. Do marrin makinën qepse e do rinë aty për 20.000 lek. Do vish pishi kafe? Jo, nuk vi kafe, sepse do ta vras vetën time, edhe jam shumë i sigurt. Hajde mor pi kafe. Të lutem tani. Të lutem. Fol moj do i llaf me vet. Mahamutin o Petrit, për respekt. Doktor, vjen ditë. Ka ikur truri. Do ta gjej. Ku ta gjej? Unë e dua se zbengta. Po ç'a të bëj unë gurive? Po ta. Ça bot si kalut, a do hani një çik mut? Shpërtyje se këtu skena është tërmet tuna. Dyshemeja lëviz, tavani lëviz, ledronët lëviz, në publiku lëviz, lëvizet e tuna dhe ishte shumë bukur që t'ishe. Pëlqen? Ani dhe bën për tysën se ti 60 vjet i ki? 68 më fatë. Ani dhe ma shumë se 60 kur s'ti kisha jetë. Kam një prandjen që ti do jeto shumë gjatë. Edhe une kom që ndjenjë që kom... Mirë për shëmbull, ja, kjo këmisha jote, sa ka kushtuar? Kjo sësha që është trajt, a dënë është diku dhejt 200-300 euro. A, ndërsa unë këtë fundin që kam veshur e kam që nga viti 2005. Pëlqen? Po fuja maj me qatë kesh ndorë, thyja godën, qaja suratin. Kush isha i që... Kush... Mirë për shëmbull, ja. Kjo këmisha jote, sa ka kushtuar? Kjo sësha që është trajt, a dënë është diku dhejt 200-300 euro. A, ndërsa unë këtë fundin që kam veshur e kam që nga viti 2005. Pëlqen? A ju dhe ka dalë trupi këto. Êshtë Photoshop. A dhe ngelli Photoshop të... Êshtë... Ngelli të kënë zirë gjokës në jashtë. Shumirë bënë. Gjithë kemi gjokës të së bëjnë shumë. Jo me mu, pinguini vogër, jo me mu! Tari edhe! Jo me mu, mërë qërë, mërë preshtë! Në tali dhe zhivën, kërë! Deni! Sigurisht që jam në një lidhje, por... Lidhja, sa jam në një lidhje, por vazhdoj të jemi një lidhje, por që t'jesh e lidhur... Rruga ishte e gjatë me spyllit. Pa pritur, i doli ujku. Sim filmat heror. Unë s'merë më me ty një. Për mua viz. Ti viz për mua. Me këto që fole sot ti qeke kalama afarë. Abe drevoner brek mut. Abe drevoner më të arrof të emni. Opa buksa, shtu.